Pastaj ka dhe parametrat e lojës, vrapimin që e bën, numrin e pasimeve, ekip më produktiv ka dalë Holanda. Okej, pyetje nga shikuesit për Ismet Munishit, a ma e mirë Llashko e Slovenisë a Golden Eagle i Suarekës? Golden Eagle i Suarekës. Edhe kjo Selita. Ky ishte shumë mirë, është shprast kjo. Pyetje për Ismetin dhe Profën. Pse trajnerët kosovar po punojnë në ligën e parë dhe jo në Superligë? Pse ata brazilianën ata të trajnerë në Superligë? 5-5 a janë, në fakt... Unë kisha me thonë që duhet me i besu trajnerëve të Kosovës, trajnerëve 3, është një plejade trajnerëve 3 me shumë perspektiv. Dihen i përmend emrin sepse mujnë me haru dikon. Po. Edhe mendoj se duhet me i besu trajnerëve 3. Tash, aktualisht, është kështu si është, por kemi vërtet të trajnerë cilësor në ligën e parë që mund punojnë në Superligë. Kështu që së shpejti kanë me u bindë udhëheqësit e klubeve se trajnerët e Kosovës janë shumë atë mirë. E kemi një fenomen, për shembull që shumë trajnera bojnë fushat para se me shku me një klub, me grupet interesit, është ekskluzive, për shembull, unë kur jam konë në Ballkan, Kresha o konë dërmjetësus për me shkun të Shkëndia Tetovës, edhe kemi bisedu non-stop, kemi negociu, por nuk kom ujtë me ljonë Ballkanin, për arsye se jemi konë në gjysëm sezon. Apo kupton, Shkëndia nuk pat ko me prit, shumë kom qenë interesu me shku atje. Dhe me thonë, kjo është për erë të parë, është ekskluzive edhe është e vërtet edhe po e flasim. Në asë një klub, dhe me thonë, unë jam shku ko konë pas sukses, ko konë dhe me thonë keq. Nuk ka shansën që jam shku me një klub, ko konë mirë me malon ekipin e gatshëm, e tash i kemi edhe do grupe... Si që ka lënë Profa Malishevës? Profa e bone aty mirë, ta shaj tjetëri, apo kuptan, po neve nuk neve, dhe me thonë, në thirin vetëm ko zjarë, ko është luft. Ko keq. Ko keq në thirin. Apo kuptan, edhe na javë regulojna, edhe masanena ata të intervenu këta tjerë, ta shkëshyrin qyshme na i kneve kur bëhet mirë me ardha ta verë. Apo kupton, kjo është fenomen i rrezikshëm. Kemi kryesi pa përvoj në Ligën e Kosovës. Kemi pa përvoj, janë 2 kryetarë janë më të vjetër që janë që 20 e sa vjet futbollin e Kosovës. Këta tjerët janë krejt të ri. Tash është një fenomen i rrezikshëm se u bë edhe interes futbolli, kontratat majme. Janë futë edhe disa grupe të interesit që me kohën kena mi demasku, që nuk rrinë orta. I demaskojnë ana, këtu jemi na. Apo kupton se... Koku edhe pak, le ka gjysa. Detektivi futbollit. Na kemi bo be që kemi punu për të mirë të futbollit. E vërtet, shkjo. Edhe, paka shumë besoj që është i kënaqur me pyetjen, edhe në ligë të parë, edhe në ligë 2, unë e kom futbollin pasion, e du, e kom punë.